Tadić një gjenerat e artë, edhe tash Kroacia e humbi, si e humbi e dini edhe vetë, po futbolli shky gjithmonë për ka befasijat natyrës ndryshme, qko me ndërhyrje edhe varet e të FIFA-s, shumë atysh kanë vështrim jem, si e këshyri vetë, po 2026 për Argentinën kam qenë gjithmonë. Ke qenë gjithmonë? Kam qenë gjithmonë qysh si ka lujt Gabriel Batistuta, Hernan Crespo, edhe një lojtari preferumun, që e thirëshin traktor, a ish Javier Zanetti, me që jam edhe fans shumë i math i Interit nga Milani. Kështu që me Argentinën jam, edhe të shiroj Argentina t'jenë kampion. Edhe pse mendoj, edhe dini edhe vetë që Franca, edhe 2022-shin, edhe sot, ka një skuadër që nuk e dini për këtë gollat vinë. A doni shmajt, a doni djath, a doni pi mesit. Po mendoj që do fitoj Argentina? Po i bani çka i bani Paraguay, edhe duhet mi cek. Nuk e di a keni diskutuar në studio, po për mu, për Arjanin t'ju tregoj që ai i Uzbekistanit ishte ky referi, mas me dhan një karton. Një karton mas me dhan, aja ishte pa tolerueshme edhe skandaloze. Atë çka ka luajtur, unë edhe preferoj lojën pak sa të fortë, si thomë në lojë burrësh, po jo në ata përmasa që Paraguay shkoj me lëndu, atë ban një luftë. Ja i loj. Kështu që mendoj